Në gjithë mund të ndryshoj në mund varsit të, ndryshoj. të procesit të shqyrtimit. Pra, me këtë duat ju them që procesit e shqyrëndësishëm nuk është këshu. Uh, uh, se e di gjova dhe diku, oh, hu, uh, po i hymë ne procesit me kaj që themelo, uh, po si sdo të hymë? Si do mos, në gjithë dhe raste duhet të hymë procesit me shumë themel. Do gjykosh procedurat dhe kjo të qështje jo pa qëllim ngrihet, sepse është shumë e lidhur me procesin e regullt ligjorë qështja e, e provës që u paracit dhe e, e ndryshtimit të provave. Nuk do t'i hy me detaje, sepse si vërdo kemi ko. Do zgjidesh dhe felbi, dy gjëra. Nëse, gjeran, nëse do presidenti do të shkarkohet nësër nga gjukata kushtetu, po e marim si opcion vendimin e saj që do të lëri, do me thënë do të aprovoj kërkesën e kuvëndit për shkarkimin e presidentit. Qëfar precedenti uh, ligjor për kushtetutën dhe për të ardhme në shtetis shqiptar do t'ishtë ishte kërë? E qartë. Një mirë? Problematik? Këtë unë nuk di ta them, sepse më duhet vendimi. Kur të dal vendimi, naturisht, ne bëjmë vështrime kritike. Sidomos profesorët e universitetet, letë themi që janë ata nga cilët pritet vështrimi kritikë. Nuk do të nguroni të jepë një vështërin kritik kur vendimit të dalë. Absolutisht, kur vendimit të dalë. Do të lidhemi në skak, se do në, në studios dhe jetë ka që tjeshtë. Por, tijasht. tani unë mendoj që nga jo që kam ledzuar, nga pretendimet e palve, ledzova edhe për gjigjet e botuar të presidentit të Republikës. Unë shikoj disa gjëra që duhet të zgjith gjukata kështetuse. Kësht? Procesi njerë si kanë dikuar. Dhe këto probleme që kanë në procesin, kjo shpejtësie ty, këto probleme që janë kryuar me afatet, që parashtrojen aty, sa ndikojnë në procesin e regull ligjor, të ndjekur nga kuvandi, dhe gjukata do të marrë parasysh këtë proces, apo do të shikoj procesin për para uh, saj, për para saj vetë. Pra do shikojmë raportin që gjukata do të japë peshen, ne i themi peshore, bëjmë edhe Amerikanët e përdorjen shumë, ka pesh, pesh s'ka pesh. Qar peshe, është relevante kjo qështje, së është relevante kjo qështje. Dhe ju ka ta jonë kushtetu se ka thënë, do të evidentohen të gjitha aspektet e procesit të regullet dhe të procedurave. Në bas të pretendimit falve. Në bas të pretendimit falve, ka thënë në vendimet të më pashme. Por do të shikohet sa ndikon a ka pasur pesh kjo në qështjen, apo jo, dhe në këtë rast, që a peshe ka në vendimin e kuvëndit? Su që do të shikoj këtë themun, duhet të shikoj gjukatat të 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 për, për hatër kritikës, po kritik për të analizuar. Të gjithemi në pritjet vendimit dhe gjukatës kushtetuese.